se gjithmonë është ajo, jo se nuk po din publiku, jo, publiku din shumë mirë me vlerësu. Do më thonë, shqiptarët kanë vesh për muzika, jo vëse dihet. Jemi në aherë kritikë dhe kemi qef kështu me dhonë mendime në fush, kështu që s'kemi lidhje me atë punë, mirë po din. Por diçka është e bukur, është thjesht e bukur. Edhe ata din shumë mirë me bodallimin. Ke qenë në vende të ndryshme me mbrëmje muzikore, mundesh me vrejt me njerë se si ka me rrjedhë atmosfera aty me pas ndryshime në repertuar, ndërkohëse, apo gjithë shka shkon spontane? Jo, la më duke që më bëj ekspert. Jo më bëj ekspert i njerës, e kështu më duke si po e shikoj njerës, si urbo e di që ka pëdojnë. Normal ajo ka njerë për shtypja dinë dhe me të gënyu në rrasët saktume, po po, ta shë kemi bo normal për voja e bënd vetën, të interpretu shpesh edhe të pa njerës. Po, e dinë me njerë, edhe ato rrasët, ka njerë ka rrasët që njerës i din me thonë, a din që është sot, dush me këndu vish muzikë shumë bukur, në thoi sa, se muzikë keqe s'ka. Okej, adin, maherët e kisha shumë përgjësin, nëse po më thot, po e zona e prënari, në e restoranit. Sot keme këndu vish muzikë letë, muzikë qytetare, që kërë e shumë asë një gjësore, njerës të keme, me vale, kështu që tash veq e di. Edhe vlenë gjithmonë ajo fjalla që është vendi, është ku vendi, kështu që e di, tash e kemi mësu ato. Cila është ajo këngë që e din që në atë moment që kime këndu, kanë me qenë krejt, është në valës që të cike? Ma falat busqeshje, është këngë popullore që kështu njerëzit shqiptarët i prekin tel që është ajo fjalla, se e ka atë pjesën e fillimit, edhe ma ndi me ritëm që vazhdanë, kështu që ajo është ajo këngë që nështë 80% e njerëzit publikut e këndojnë. Nështë është këngë e popularizu me shumë pa dyshim dhe e kanë atë ndjenjë, është me njerë me këndu, me vunë pa talentin që e kanë. Unë e të pyta në familje dhe në shëtëria të thonjë me këndu zakonisht, po nëse kërkoj unë pak me këndu këtë këngë, mundesh me këndu, po. Ma falë atë busqesha, po, mërë e këndoj. Faleminderit. Gjutem. Ma falë atë busqeshje, edhe më mbush me ljumë të një. Asgja nuk më kam betu, tani gjitha i humba, dashunia dhe gëzim. U shduken për mua, këtë pjesë e pelja, se ka mërmona të anë. Ta është të manë, së përna ljargonë këtu me valëse me i studio. Faleminderit shumë. Qutem, shumë gaci. Po, dasmat, sa i aktive me dasma? Po, kom fillu me dasmat, ka disa vite, se kom pa që pse jo me këndu në dasma, ka dhe njerës që e dojnë muzikën populore tonën të Mirëfillë, të kemi mjaftë gjeru me. Unë po thomë shpesh, me pas mundësi me mësu muzikën tonë, s'kemi nevoj me dalë në zhëndre tjera heqë, mirë po, si do që tjetë, po jëmë aktive, verë në kemi kështo mjaftë aktive, normalisht që dasë ma të preferuan me u bo gjatë muajve korek gështë, për faktin që vinë njerës të gërbeqartë, vinë Kosovë, që ato në dy mujte ma të vrëllë shumë, shtu për krejtë muzikantat, do me thonë, shumisa e profesioneve kanë atë që ne i themi sezonën, kështu të bëjshme, mirë po ka dasma dhe gjatë vitit, për më thonë që njerëzit preferojnë, për shembul me bo një janar, në mars, adin varet prej kërkesave që i kanë, po jëmë aktive. Zakonisht është ajo koriku bushti që janë vrejet me njerë dhe ajo energjia, kur vinë mërgjimtarët, e energjia e mirë, vrejet edhe në mbrëmje muzikore, në dasma kjo? Pa tjetër, është ajo pjesa e koriku i gushtit, mirë për është edhe pjesa e vjetorit, që në festat e fund vitit, edhe vrejet maksimalesht, do me thonë, vish me bo me thonë mikrofona, ka gurbeqar, gjitha salës i ka ndurë të naltë, kështu që po vrejet edhe për, edhe ata normalisht që krejt kohën atje e kalonë, në përpuna, ndështëta nuk dalin shumë atje sa dalin këto, edhe ma ndej këto vrejet ajo energjia e mirë që e kanë konsumun vendet ku punojnë dhe jetojnë dhe kanë arën Kosovë kështu me